Madalena. Muari. Si e? Mirë? Mirë, faleminderit. Sa pas ke ndryshuar? Kam lyer flokët. Si nga lagje ime? Kam ardhur ti një kafe me shoqen time. Po asa kohë kanë kaluar ari që kur jemi ndar. Sigo, mund të them diçka të lutem? Patjetër. Që ka periudha që ne vëshko putë më alë. Të lutem, Ari, një sekond, të lutem. Është bërë shumë vite që ne jemi ndarë, nuk dua t'i hapë mu ato plagë, se cili ka jetën e vetë, i ke tënde, nuk kam time. Jo, jo, të lutem, mësullë, të lutem, grejë. është një shohë. Ne, që ka, dua një përgjigje pozitive për këta. Përgjigje pozitive? Për çfarë? A do martohesh me mua, sepse unë të dua shumë. Ma largo pak tavolinën, të lutem. Faleminderit. Faleminderit shumë. Dgjoj, unë isha martu me ty, po jam që kështë të zanë. Kur ka shpet me kësë, si, qështë? Me babë në këti që kam barkë.